se shumë si këta, pa bapë, pa nonë një rritë, qysh moti ka pas kësi raste? Jeta i ka këtu, o, Bob. Po, Bir, po, jeta. Une po du më të adhon besën, që ka më konë gjithë jetën me ty bashk, edhe nuk po du asë mu martu, asë kur gja. Une po du më konë veç me ty, edhe kur shpinën mësë më ta këthi. Motra jote, asë njëherë nuk më ka limu për kur gjeqë. Asë nuk fshim, asë nuk la. Besa dhe kur t'i thëmë diçka e këthe në kryu tonë, ashtë kështë së pëmni. Po qysh i beson t'i nusës, e motrës nuk i beson? Po hajte, mo motrës e mo, bol ma keni bo, 100.000 zezaj një tu botë i dyat, 100.000 fjalli ki thonë për nusën. Ani, bo. Hajte, unë e diku me cu. Vishme qit motrë për shpijes për gruë. Hajte, mo, më s'ka që ka me folë, mo, hitë. Për nusë e për veti, a për një katundë? Për veti, o, bacë. Për veti e ke marë, po, ajo... Ju shërben edhe tjerëve.